Mbrëmje vazhdon, arktimi vazhdon, përshëndetet janë pa fund, gjithsesi sa herë marrë mikrofonin, për të gjithë ju ka një përshëndetje për zemër, për ju, për familjet tuaja, për ardhmërinë tuaj, për fëmijët tuaj, për gjithë këtë ju doj zemra. Një herë edhe për ditën e flamurit për cilin jemi mbledhur. Një përshëndetje vjen përpara se sa të ftoj artistët nga Shkodra, Ana Preka, Agjencia e Autobusave, Albania Interlines. Ajo është mesin tonë, meriton një dorë trukitje, biletat prej nesër do t'i merrni më lirë. Përshëndetje, hajde dorë trukitje për Ana Prekën, për Agjencinë e Autobusave, Albania Lines, Shkodër, Athinë. Zonja që e drejton të kompani është këtu. Për të qetësuar pak, keni mundësi të komunikoni, edhe të qeshni, edhe të gëzoni. Ju thash, do kthehemi përsëri në Vlorë. Në Vlorë sonte nga rëndi artistave do kthehemi sa herë të shkojmë 3 herë, ndërsa në zonat tjera nga një herë. Por kësaj radhe, ftojmë një duar trokitje me gjithë zemër, këta njerëz që na kanë ngrohur shpirtin dhe familjet për vite me radhë, parodistat e Vlorës. Falemderit, falemderit, falemderit. Mirë se erdhe. Nuk keni nevojë për prezantim në mikrofon. Ja fute kot. Nëse ja fute kot, më bukshe plot. A dhe të mamë me lezhe përja, për zakonit. Falemderit shumë. Atëre, përshëndetit gjithë, gëzuar festat, që pasha gjithmonë bashkë. Edhe... Bravo, bravo. Unë edhe agroni nuk kemi sy, jeni për marshallah që të gjithë. Tani, të thoshe t'i shka që ka të bëjmë me atë që organizonë këtë mbrëmje me Shkëzenin, e kishim me rakon e agroni të vinim njerë dhe thoshim si ka mundësi kjo djallë, merë gjithmonë humorisa nga Shkodra. Mirë po, ja që nga morin a përri sotu, farendejt shumë i dashur, farendejt. Dhe farendejt të gjithë tyre pjesë masëve të cilët kanë ardhë dhe kanë zgjedhur këtë mbrëmje, të kalojmë së bashku sa më bukur, dhe jam i bindur do kalojmë shumë bukur, sepse ka nisur shumë bukur kjo mbrëmje. Atë, i dashur... Të fillojmë se shiko sa të nxehtë që janë që dhjithë, se më skrija të një të cejtë. Dua të di, unë është e di, që është dashuria, është të kësi. Unë kjojë për vetëm të nëmba kjojë për një kërënë. E vashë, e vashë, e vashë. Kur flasim për ndjenjën më të bukur dashurin, goja duhet të nëzirë vetëm njërë, pra ndaj qepe pepenë. Po ti përëta të qështë dashurinja, e dhe puri martur. Ska të zëtë përë, një të ishtu rrështë dashurinja. Qarë është? Dashurinja është një lavë që të përvelonë, që të latësonë, që të halonë. Mi nuk të në afirë, më këna më ndje fokës, e dhe? Jo, jo, jo. Qa të shtyti për, qa të shtyti për të me dashurisha? Më shtyti dëshira, e mira, edhe disa të rinë që e flinë që të këmë ka që të bukurat duan t'i bastardojnë me melodi e tekstet për shtira. A, të i mëri, të anin zja. Ha. Mos anë zja si mua bedin fare, në dhe? Tu kemi nga gjithë krajina dhe Shqipëris. Po. Atere, e fillojmë se sho, më ka në veri u të se nuk e ti ka, po s'ka në veri u. Bravo, shumë mirë, përfulloj me veriun. Si këndon marësori i marësorës ti me? Qifteli! Përpa shumë! Ej, me ty cu s'ka më rëndë se të draje. Me ty në panti me u poje. Një të zjarë një të moj me raje. Falemderit, shumë falemderit për nërërë. Marsori! Shumë falemderit. Duhet të bëjë syrin fill dhe të futet më në birë të gjithë përës. Allah i qënë se është qepni. Bravo, Marsori. Tari, do i dhe në një krajin tjetër. Ka këtu nga përmeti? Pasër ka, shumë bërë. Po, po, në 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 në
balit dhe dashuria dhe ata. Si e balit dhe dashuria. Ne ka të vazhdojmë. Idhe me krajin tjetër, ajo është Shqipërës mesme, që mbledhë bënda ati, Ranën, Durësin, Elbasanin, Shijakun, e tjere kaktur. Ka Shqipërës mesme? Tani, do thoni ju këndohet për gjithë ta, po për labrin. Do të vison të në lëmë, e ja vetëm pa të tëmë, se unë shënjë moj ta kam dëmë. Në shtëpi kur të rda prëmë, dashurime shënja edhe labi pushë që nga ndukë. Epo, ja, dovemi dhe të shënja. Se ashtu të mërtet, kur është prej dashurin të duam o i shënja. Dhe gjë Afrit, për mua dashuris amër dhe bukur, i ka kënduar dhe cunat e krajinës së qamëris. Po ka në qamëria krajinë? Ka? Edhe që ose nuk ka s'ka problem, shumë bukur. Hajde, hop! Che voi bello, ma bene, sì, ma bene. A ishme i poshtë nga të tërgjohet, jodhë. Të pare tani ka kënduar gjitha. Tani ne jemi kemi ardhë në athin që ato këndoj mune dhita rikë, a marrë nëse këta. Tani të gjoni se si i kam prishur këto këngë të bukura populore, disa pseudo këngëtarë si punë e këti këtu që po më dhe në këtërgjohet. Po, mirë. Në mendera alje, nevojtore, që qërë do këngë shumë, që prishtë do këngë nuk i prishtë ata që janë lesa, po. Doj një këngë tjetë të ti? Shpikët shumë. Kjo është tipë rapi, që rripi. Opa! Repo. Baby,
Vazhdo. Tani më pëlqeu shumë ajo thënia e zotëris, që tha ju tua të gjithë me shpirt dhe zëmër, po pa emër, shumë bukur. Unë për ju përshëndesë gjithë, kështu si që jeni toptan të gjithë, hopa. Ju përshëndesë shumë që keni ardhur. Edhe, do të bëj pak mua bet bashkë, po doni më të gjoni, sepse shumë interesante tema që do të trajtojë në tani. Thot populli, kush u martua edhe nuk u gëzua. Në fakt do thëmë kush u martua dhe u gëzua. Dhe këtë dim ne kemi të martua, se këta dhe kjarë zi një pare. Tani po të pjosun burat e martua që kanë ardhë me gratë, u si shkoni me gratë, të gjithë do thonë shkërqyër se nuk kanë banë bytha nga gratë kanë prikë. Unë e them që kam probleme me grua. Edhe do ta argumentoj. Më t'i gjoni, ja. Ja, ma them unë, t'i gjoni. Unë një në mëngjesë rruajmë zakonisht, nuk rruajmë darket. Një ti të bëhë urojtër, më thotë gruaja mua ta. Ta tha, urojtë e ta? Urojtë e ta shumë. Po pse rruajsh në mëngjesë i tha? Për kë rruajsh ti në mëngjesë, tha? Po për kë jetë pa thumi në mëngjesë i tha? Po pse nuk rruajsh të tajsh pa thumi në darke, tha? Nuk doja të bëja sherë. Të nesërmen, urojtë a prapë, nuk hodha parfum fare, se kisha alëse, do fillon të sherin, ajo prapë bëri sherë. E, tha, nuk hodhe parfum së ndet, ha? Po si e ke halin, tha, mua, tha? Apo do të më mbushës më ndje mua që nuk jash nuk e kështu, prapë nuk bëra sherë. Të pas nesërmen, e gjitha zgjidhin, pranda ju burët e martuar, keni parasysh po patë probleme tila. Në vënd të parfumit, ule pak, mos o shqipër. Në vënd të parfumit ola ilaç mizash. U gënajt gruaja, shpëtova nga sherri. Një natë shkoj vizit me gruan të një miku im. Unë nuk e dija që a i miku im, grua së ti i fliste, jo në emër, po i fliste shpirti, zemra. Gruja ime atë natë, pasi të gjoj atë mikun tim, nuk duroj të dilte nga shpia dhe filloj sherri prapë. E tha, e pe atë shokun të nasi i thosht e shpirti zemra, tha kjo së tim, përse ti s'më ka thë një jetë të vjetë i shpirti zemra. Jo, moj grua, nuk do të thot që a jetë do grua në shumë se sa unë. Jo, e shumë si të mundë, ose të shumë fare, ti nuk do fare. Arriti të në shpi, sherri sherë, ja futi gjumit në krevatë të fedhe kurizin mua gjithnare. Të nesme në mëngjesë unë gomari, ngrim t'i bëj kafe në gruë, se do reagoj, ja? Edhe i them, shpirti, jo në emër, e reparë, zemra, qo se t'ka bërë kafe në. Zemra sa të me më fa mua! Keshme. Po jo me në kaj. Më këpu dhe i tatë surratë këtë nga i peshme. Edhe njerë që ta shpirti zemra, nuk e kje da lafi me gruën. Njerë tjetër prapë në njës duke vrojtur, po kënoj atë këngën e para më jeshtë nëna, e dyta, po nuk thash e dyta më jeti, po më shkau, goja thash e treta më jeti. Nëne, filloj luft e tretë botërore. Vinë gruja. E para thash ta jo tëmë këmë shtrënda, thamë. Që e ka zënë radhën dhe sa prapë për në të tjera, thamë. Treta ja mund, tha, se e theve ti, tha, kush është e dyta se të mbyta, më tha mu. Edhe më futi, thojnë mu në fytë. Unë duke patu parasuj që po më ushtron dhe dhunë fizike, ndërko, i dashur, ndërko, me mua, mora policin telefon. Sa do përja? Kërko andimin e policis. Alo! O tani o shpirtim, më je për mama di. A mua alë për ty, kemi pjellë e fëmi. Ku të mora se me ndova, fjeva këmër u gabova. A për mua alë për ty, më je për halë në sy. Ku të
mendova, vrafsha veten që u martova. Transformim të shprisur edhe kandari. Ham e kur e halë papur, am të mos marto e shkur. Ku të mora se mendova, vetën time e torturova. Ham e kur e halë papur, më mirë mos marto e shkur. Më në fund e kushtova, e sham që u martova. Më në fund Falënderit. Tani, ja, kjo ishte historia me Gurmantinën, po Agroni në fakt nuk është në rolin e gruas, po do ta pyes pse është bërë kështu dhe kush është ky njeri që na vjen këtu në natën. Hajde, dashur. Më falni. Kush jeni dhe që dëshironi këtu në rolin? E unë jam Salvatore. Shkurt më flasin Tore. Që nga nga atakë, këtë nga. Vim nga Italia, nga qyteti i bukuri Massa Carraras. Mua më quen Karaman. Jo, ty së quen Karaman, po vina Massa Carraras e italian. Ndoshta Karaman që në i tjetër, në i shqiptar, e? E atjen, në Itali unë njota me Karamanin, ku ishte nga Vlora. A i vëtiste për mua, ngoste, dhe të sufinte me mua natë për natë. Më thoshte, në krasote me Mona Lisën dhe femër më të bukur pikturë. Ah, Mona Lisa ime, vetëm vdekja do më dhe nga tyja, më thoshte mua. Edhe unë, unë të shpërova se thashe e da diri këtu në Janin, mos më ka iku Karamani, nga Italia më ka ardhë këtu në Athin. Po mirë, a gjeni lutën, du bëjmë thiri e këtyre, mos e kare Karaman këtu, edhe... Karamani im, ku je? A? Ku je Karamani? Ja, kërkoj, kërkoj, hajtë, mas e Tha shokët të supermetë, si i besova, pas i shkova. A ishte i martuar, e kuptova, pas kjetova. Po tani, da u krua për muaj. E një sa, Kesha si pisha, në qia dhe shtatë isha, a i ishte si pisha, më thosh u shashtisa, ti javo, Mona Lisa, o putë të kërtiza, ti javo, Mona Lisa, ti bacio të kërtiza. Pak më thonë, më thosh gjithmonë, a i, u ka bolla, Uga boa, pa bambini nuk jetohet, e kuptova, letra nova. Po tani, a i tonë të përmi fëmi. E njësa, bërë analisa, për thamë ekspertiza, nuk të punon kriza. E sytë në këpriza, shpesoja të surpriza. Elisa, po nuk punon të priza. Elisa, po nuk punon të priza. Qartë të janë e vartra, i vartri.